Drejtuesi politik Benet Beci, i shoqëruar nga kandidatët Kejsi Spahia dhe Unit Bejleri janë takuar me banorët e Zazës numër 4, ku përcollën mesazhin e vazhdimësisë së investimeve dhe vëmendjes ndaj Shkodrës në datën 11 maj. Mendoj që tani kemi diçka me folë si asnjëherë tjetër. Nëse na kanë besu dhe na kanë votu vetëm mbi premtimet, ne sot duhet na besojnë edhe të na votojnë mbi faktet që i shef kushdo. Fitorja e Partisë Socialiste është e sigurt në gjithë Shqipërinë dhe ju e dini pse. Ka vite që ne kemi punu në Shqipëri, kryeministri Rama ka bërë një transformim të jashtëzakonshëm të gjithë Shqipërisë. Por ne këto dy vjet provum që Shkodra po transformohet dhe në dy vjet ka bërë punën e 30 vjetëve që s'është bërë në këtë qytet. Ne e duam të na votojmë PS-ën dhe Partinë Socialiste për të vazhdu të gjithë kantieret e hapura në këtë vend. Ne kemi fatin që kemi një qytet dhe një popull dhe shkodranët mirënjohës, e pozitiv, e njerëz që e dallojnë të mirën, e dallojnë të bukurën, e dinë ta vlerësojnë punën, e dinë ta vlerësojnë edhe përpjekjen dhe dashurinë që kemi ne për këtë qytet. Dhe ata do dinë shumë mirë dhe ju do dini shumë mirë të flisni me këdo që qartësisht vetëm të hapin sytë. Vetëm të hapin sytë dhe vetëm të vlerësojnë punën. Dhe vetëm të shohin çfarë ne kemi propozu nga përfaqësuesit për të vazhdu këtë punë, ekipin tonë të deputetëve që do mbrojmë Shkodrën dhe do dalim me një rezultat të jashtëzakonshëm, më besoni, sepse ne dimë ta kthejmë, që të nderojmë Shkodrën, që Shkodra të hyjë në qytetet ku Partia Socialiste ka mbështetjen më të madhe dhe që të justifikojmë dhe investimet e mëdha që presin gjithë. Janë të gjitha investime ne na bajnë krenar dhe ne e kena gojën plot me ja kërku votën cilit do qytetar sot. Dhe kjo votë se s'ban duhet me ardhë në mënyrë që ne t'i vazhdojmë këto punë sa ma tepër. Unë sot vij e delegume në këtë zonë për me marrë maksimumin e të mirave që ne na janë ofru, jo vetëm prej bashkisë, po edhe prej qeverisë. Shkodra sot ka marrë vëmendjen e të tanë Shqipnisë. Janë tetë investime strategjike të cilët po i dedikohen drejtpërdrejt Shkodrës për me e kthy Shkodrën në një nyje lidhëse jo vetëm mrena për mrena Shqipërisë, po me komplet rajonin. Njerëzit sot po marrin frymë ndryshe. Shkodra sot po merr frymë ndryshe. Po merr frymë ndryshe prej të tanë këtyne investimeve që ne na kanë mungu ndër vite Dhe sot unë mendoj edhe e them me plot gojë që ne kemi kthy faqen e këtij qytetit dhe kjo është komplet falë punës që ka ba kryetari edhe falë vëmendjes që i ka dhanë edhe qeveria. Për Partinë Socialiste, 11 maji është data që garanton vijimin e investimeve, të cilat gjatë dy viteve të fundit janë shndërruar në një realitet të prekshëm për Shkodrën.